Francesca Muratti nuk e doli dot të ishte në finalen e madhe. Ishbanuri u eliminua premin e kaluar vetëm një hap larg 25 majit, e ftuar në një emision televiziv. Ajo foli rreth eksperiencës së saj në Big Brother dhe pasi doli prej saj, të para që takova ishte djali dhe bashkëshorti. Djali ishte në gjumë se ka qenë shumë vonë dhe ishte shtrirë. Unë shkova e putha, i mora erë. U zgjua po ishte si i utuar, nuk po më njifte. U desh pa kohë të përshtatej, po të nesërmen ishte okay. Ka qenë vështirësia më e madhe në shtëpi, ndjenja e mallit dhe mungesa e gjysmës së shpirtit u shpreh Francesca. Francesca Muratti nuk arriti që të prej finalen e Big Brother, mirëpo arriti që të fitojë zemrat e publikut. Pas eliminimit ajo ka ndarë një foto dhe një mesazh për ndjekësit e saj në rrjetin social Instagram. Ishbanuria falenderoi publikun për mbështetjen e dhënë. Madje shton se është e emocionuar për ata që do vi pas kësaj eksperiencë. Faleminderit të gjithëve nga zemra për mbështetjen dhe dashurinë që më keni dhënë gjatë rrugtimit tim në Big Brother. Mesazhet, votat dhe mbështetja juaj. Ju jam pafund mirënjohëse dhe shumë e emocionuar për çfarë vjen më pas. Ju dua, nga Franci. Misi e cila ka qenë një ndër personazhet më të komentuar të Big Brother me eliminimin nga shtëpia më e famshme, duke si është rikthyer normalitetit, dhe po shijon kohët e humbra me familjen e saj. Ajo është faqur aktive dhe në rrjetet sociale ku madje sot ka postuar një foto me djalin e saj Charlie.